24 orë më parë në këtë vend varrosit e birin. Nga e hëna, aty do të pushon përjetësisht edhe qamile hoti nga jashanica e klinës. Ajo vdicë të djelën në të njëtën ditë kër ju dhalam të mira e fundit djalit të saj Gjevat Hoti, ish ishpjestarit të ushtris të qlirimtare të Kosovës. Familjarët thonë se ajo nuk arriti ta apërbaloj humbjen e të birit. Smujti me e tupë ata, zemra nuk e doraj dhimbjen, kështu që ajo në një ditë të shajtë i shkaj dhorat gjavitit në botën e amëshushme, dhe zotit i ka të në parajzë bashkë. Lutjet e njashme pati edhe imami i fshate gjatë cërmonisë e varrimit. Barja varën e sa një kosh për e E oma të djetën i vjeqare ishte e lidhur shumë me të birin 60 vjeqarë që nuk ishte fëmi. Lajmi për vdekjen e në në preku edhe shokët e ish luftetarit. Mosha edhe gjendja e saj shëndesore kuve të mundit ka qenë e randë. Mirë po si vetëm, në asë një moment gjaviti nuk e ka për asë gjënë të hjekë. Mu edhe disa shok nga ka konsideru njëjtë si kurse gjavitin. E pamja për të, si kur edhe për të birin, do të mbahet një dit në fshatin Jashanic, pastaj edhe një dit në fshatin e lindjes të sëndjeres në Buroj.